Të pari, unë nuk bëj pjesë në ata që flasin. Unë bëj pjesë në ata që punoj për ta ndryshuar. Ka një diferencë ndërmjet atyre që flasin përmes retorikave boshe dhe atyre që bëjnë një përpjekje, sado modeste, sado e vogël për ta ndryshuar të gjë. Okay. Sot ka papësi, papërgjegjshmëri dhe korrupsion në sistem, kjo është e dukshme. Faleminderit. Qëllimi jon është vetëm e vetëm të garantojmë që ligjet për sistemin e drejtësisë të bëhen transparente, të bëhen në mbikëqyrjen ndërkombëtare dhe të jenë në shtratin e rrugës europiane dhe jo në rrugën e shkurtër. Por, së fundmi, ne ngritëm shqetësimin se sado ligjet mira të bëhen në parlament, sado ligjet të bëhen nga ekspertiza ndërkombëtare, pa u bërë më përpara dekriminalizimi i parlamentit, është e pamundur që të jemi të besueshëm para qytetarëve. Ka rekorde kriminale deputetësh. Keni informacion kush janë këta dhe sa ku di takojnë? E kemi bërë të qartë nga mëngjesi deri në darkë lidhur procesin e dekriminalizimit. Ka një ofertë konkrete të Partisë Demokratike për të bërë dekriminalizimin e parlamentit. Ka një ofertë konkrete të Partisë Demokratike të shprehur qartë për të bërë dekriminalizimin e kandidatëve që do votohen në 21 qershor. Ju bëtë një akuzë shumë të fortë duke thënë që po kërkojë që të merë institucionet peng. Kush po kërkojë dhe kë institucion po kërkojë? Ju thash nuk është akuzë e fortë, është akuzë publike e bërë gjatë gjithë sa kohë. Kanë ikur tre antarë dhe janë zvendësuar tre tjerë. Me kë janë zvendësuar? Janë zvendësuar me tre militantë të Partisë Socialiste.